duhet të kalonin plot 57 vite që Liverpool të rikthej të pësonte plot 7 gola, kampionët në fuqi të Premier League, pësuar një disfat të thellë në përballje ndaj Aston Villa, teksa u mposhtën me rezultatin 7-2. Një rezultat i pabesueshëm duke marrë parasysh që Liverpool vinte pas 3 fitoreve radhazi. Watkins dhe Grealish ishin protagonistët e këtij triumfi historik në Aston Villa. Watkins e befasoi Liverpoolin që në minutën e 4 duke shënuar sakt rjetën për të dyfishuar më pas shifrat në minutën e 22. Në të dyja rastet i shërbyer nga partneri i sulmit Grealish. Në minutën 33 vjen reagimi nga Liverpool me Mohamed Salah që u duk sikur i hapi sfidën teksa shënoi rjetën, por vetëm pas 2 minutash John McGinn thellon avantazhin për Aston Villa. Në minutën e 39 në skenë shfaqet sërish Watkins, që shënon golin e tretë personal pa u mbyllur ende pjesa e parë. Në fillimin e pjesës së dytë, Barkley e çoi rezultatin 5-1, para se Salah të realizonte golin e dytë personal, por më pas del në skenë këtë herë në rolin e golashënuesit Grealish, i cili realizoi 2 gola në minutat 66 dhe 75, duke e vulosur kështu një nga disfatat më të rënda në historinë e Liverpoolit.